NGO që e mat për terezin e saj, pra e masin ato për... Por është një pik teke, diku një balkon, po mos harrojmë një diçka të rëndësishëm, se ku do jetë. Dhe kjo është pik kyçe që duket se nuk ka rëndësi. Benzeni është një gaz i rëndë, quajmë ne. Është një gaz që tenton të shkojë për poshtë. Ekspertu mund të madh diskutoj. Bjen për poshtë, duke qenë se bjen për poshtë, moment në formën e saj avullë. Po. Duke qenë se bjen për poshtë, patjetër do jetë në zonat sa më afër tokës, ku do krijojë ato xhepat e vet, ku do ndodhet më shumë. Dhe të kujtojmë pak se kush është më afër tokës që kalon në një rrugë trafikuar. Janë fëmijët. Patjetër. Janë karrocat. Janë kalamajt ku luajnë aty në krah. Komsorët patjetër janë pak më të gjatë, më të lartë. Pra, dhe nuk do të çuditë shafarin që ose problematika do ishte më lartë pikrisht tek fëmijët, sepse janë ata kryesorët që thithin këtë tym benzeni. Mos harrojmë që edhe kohët përkojnë, pra koha e piku trafikut me kohën e lëvizjes së gjithë popullat për të shkuar në shkollë, për të shkuar në kopës, për të shkuar në çerdhe, është i njëjtja kohë lëvizje. Dhe për këtë neve kemi një heshtje absolute nga çdo lloj organi me një painteresim total, i cili nga një qytetar nuk arrin të shpjegoj, ora si e shpjegojmë këtë? Pra, se këtu nuk ka të bëjë me një diskutim politik, me një diskutim punësimesh, me një diskutim favorizimesh. Po pse përzihet benzeni apo lëndë toksike në momentin që hyn në organizëm, na kërkojnë tesërën e partisë? Kjo ka të bëjë me çështje jete dhe shëndeti që është për të gjithë njësoj. Dhe ju garantoj, nuk tregojeni sa doni tesën e partisë qofse keni, sa shumica dormusas nuk ka. Benzeni nuk e di këtë. Do vazhdoj, do helmoj njësoj çdo fëmijë, çdo të rritur, çdo të moshum. Dhe do shkaktoj problemet e tij. E dim që është lëndë kancerogjene, e dim që është lëndë që do monitoruar, e shohim shumë qartë nga studimi që në të gjitha pikat që është vendosur pika e monitorimit, është ka përcyer me disa fish niveli i pranuar nga Bashkimi Evropian, por do kemi një kujdesë, se ndryshe është ai limiti që vendosë shtetet, sistemi, dhe ndryshe është ai limiti që vendosë shëndetësia. Shëndetësia nivelin për benzenin e dëshiron pothuajse zero. Patjetër. Do dëshiron të që ajo mos... limiti maksimal, pesa. Pesa është maksimali. Maksimali. Pesa është maksimali. Do me thëmë, 6 atë flamurin e kuq. Ne në mesatare jemi 21. Pra jemi 4 herë... Në mesatare, 4 herë më shumë se nivelli maksimali lejuar. Dhe mos harrojmë që të paktën në dy raste, në dy pika, është kaluar rreth 20 herë. Ja se kam të. 101, mos gafuar. 101, që i bjen 20 herë. Te kruga arkitekt Kasemi. Atëherë, unë këtu kam të paktën për benzenin, sepse është dhe dioksidi i azotit, po tjetër histori. Doktor Dasha, do doja edhe me ju të lidhesha pak. Për shembull, unë kam këtu, ja ti marr me radhë. Rruga, vendosim anti tabelën. Rruga Teodor Keko, Unaza e Re, e ka 13.6 mesataren, ndërkohë që është 5, po themi ne, është niveli maksimal i lejuar në Bashkimin Evropian. Rruga Urani Pano, mbrapa 15 kaçit, 8.18. Ke bulevardi Zogu i parë, i stacionit trenit me një përqendrim të jashtë zakonshëm ndërtimesh, 17.9, do më thënë jemi në kufit e 3.5 herë më shumë. Rruga Sami Frashëri, ura e drejtorisë policisë 4.77, këtu që në kemi... Jemi në limitet e lartë. Në limit. Pra gardës 3 herë më lartë, 15. Arkitekt Kasemi, Bryli i famshëm, e ka 101, 5 është maksimalja. Do më thënë